po kurdi se Rusia aktualisht, ndërkohë që vetë presidenti Putin ka deklaruar se via e kuqe në këtë konflikt është mos lejimi i antarësimit të Ukrainës në NATO. Mi, mendoj se këtu qëndron ky fakt, sepse Putini ka kundërshtuar me kohë zgjerimin e NATO-s në lindje, pra i qëndroi kësaj, por nuk është vetëm kaq, është edhe mëtej. Është edhe mëtej, ai tha që nuk i mjafton garancia e NATO-s, nuk i mjafton një dokument që thuhet që nuk do zgjerohet. E para, e dyta, ai e ka marrë përgjigjen edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe nga NATO që nuk mund t'i pengojmë aspiratën e vendeve të ndryshme, në rastin konkret Rusisë apo Gjeorgjisë që janë, që ta antarësohen. Kështu që nuk është thjesht kjo që ai pret. Unë mendoj se edhe nëse i thuhet që nuk ka antarësim, problemi mund të mbyllet për pako, po do jetë i hapur përsëri. Tha që interesat e ti janë të mëdha, është ringjallur oreksi i ariut rus, është ngjallur me kohë oreksi i të pasurit të asaj historie, si që kanë qujtë sovjetikët apo ruset, historiet lavdishme etj. Etj. Dhe është interesant fakti që Putini e ka konsideruar shpërbërjen e bashkimit sovjetik në vitet 90, e ka konsideruar si një fatalitet jashtëzakonshëm të shekullit 20. Dhe prandaj ka mbajtur me këto vendet, siç përmenda më sipër, ka mbajtur marrëdhënie të tilla edhe ekonomike edhe ushtarake, ka luajtur edhe shkopin edhe karrotën. Për shembull në rastin e Ukrainës, ku nënshkrua marrëveshja doganore edhe presidenti i Ukrainës refuzoi marrëveshjen për asociimin me Bashkimin Evropian, ai bëri me një herë, i dha një favor, uli 30% çmimin e gazit, aq të domosdoshëm edhe për Ukrainën. Pra janë orekset ruse, sidomos me ardhjën e Putinit në fuqi, si president, po dhe si kryeministër që nga 99-ta, janë të mëdha dhe janë cenuar marrëdhëniet transatlantike, janë cenuar marrëdhëniet në Bashkimin Evropian, edhe për fajt të Bashkimit Evropian në kuptimin e brendshëm të saj. Mjaft vende, sidomos nga ato ish socialiste të dikurshme, kanë tendenca nacionaliste, nuk i binden atje asaj vendimarrje kolektive të Bashkimit Evropian. Megjithatë, ka pas edhe kriza që nuk janë marrë vesh, kriza financiare, kriza refugjatëve, kriza tani e pandemis, pra nuk ka pas një gjuhë të përbashkët në Bashkimin Evropian. Është një dobësi që duhet ka përcyer me siguri. Ambasador, ne e pam, Rusia sot ka bërë një tërheqje të disa trupave ushtarake që janë duke u stërvitur atje, por nga ana tjetër po sot në parlament ka kërkuar njohjen e pavarësisë së Donbasit, një rajon i cili në fakt kërkon që të kthehet në pavarësi brenda Ukrainës. A është ky provokim? Pra, këte i po heqim disa trupa për të hedhur hisyve mbase dhe këte i kërkojmë të provokojmë më shumë me këto kërkesa në parlament? Shikon, nuk është bërë njohur sa trupa janë të requr, në qose do thuaj që nga 120.000 trupa, u tërhoqen 100.000 trupa, naturisht mund të ishte një sinjal. Këtë gjë ka pohuar dhe NATO edhe vetë Ministri i Jashtëm i Ukrainës, që kërkon që t'i shohin se sa është bërë të reqa. Ndryshe nuk mos presin që Putini do t'i jap llogari Ministrit të Jashtëm të Ukrainës apo të ndonjë shteti tjerë. Thonë, përpjekjet janë diplomatike, sidomos nga Gjermania, nga Franca. Sot ka qenë kancelari Scholz në takim. Po, dhe, po? Por nuk kanë rënë dakord. A ishte në takim edhe